Vllaznia e futsalës po vijon formën e shkëlqyer në kampionat duke konfirmuar ambicjen për të mbrojtur titullin kampion. Skuadra kuqe-blu e udhëhequr në fushë nga kapiteni Alsit Tafili dhe në panking nga Arben Xhaferi, kryeson renditjen me 13 pikë pas 5 javësh, me 4 fitore dhe 1 barazim. Në sfidën e fundit, vllaznia ka marrë një fitore bindëse 6-1 ndaj Tiranës, rivalit direkt për titull, edhe pse me mungesën e rëndësishme të Ari Dipagjis. Kuqe-blut dominuan takimin që në pjesën e parë duke shënuar 4 gola. Autorët e golave ishin Denis Shokaj, Besfor Gjoklaj, Samir Hyseni dhe Alsit Tafili në pjesën e parë, ndërsa në të dytën realizuan Semir Gokaj dhe sërish Tafili. Tirana shënoi vetëm një herë, pa mundur të rihap ndeshjen. Ishte një si tip vazhdimësie të asaj ndeshjes Tiranë, të cilët na erdhi hith të barazimi, por treguam që jena ekipi i cili ndoshta e kena dominu deri diku këtë kampionat dhe shpresojmë ta çojmë kështu deri në fund. Ky ishte hapi kryesor drejt një play-offit i cili është në favorin tonë, sepse duhet të marrim vendin e parë dhe duke marrë vendin e parë besoj që mund ta kemi play-offin pak më të lehtë, por kjo është një sport i cili çdo rezultat mund të ndryshojë nga momenti në moment, kështu që duhet të rrimë me këmbë tokë dhe të shohim përpara. Me këtë ritëm, vllaznia jep sinjale të qarta se synon të përsërisë suksesin e sezonit të kaluar.